në momentin që dikush akuzohet, duhet t'jap dorëheqjen ose duhet ta shkarkojë kryeministri dhe nuk ka pse të lëvizet me amendime të ligjeve për pezullimin apo jo pezullimin. Që për mua u morë kohë shumë nga opinioni publik, nga specialistët dhe nga gjithë, duke diskutuar duhet pezulluar apo nuk duhet pezulluar dhe opinioni publik u nda, pastaj u morë me gjykatën e lartë e tjerë. Për mua, SPAK-u ka gabuar. SPAK-u duhet të bënte jo kërkesë për pezullim ose pezullimi. SPAK-u duhet të kërkonte menjëherë heqjen e imunitetit në parlament. Dhe gjithë kjo kohë që i dha mundësi kryeministrit që të ashtynte vendimin duke pritur gjykatën kushtetuese, vendimin e gjykatës kushtetuese, që ajo nuk dha asnjë vendim, ndërkohë që i dha zotit Rama kohën e nevojshme që të shpjegonte ose të merrte masat e nevojshme për të ardhur në këtë situatë dhe për të sulmuar përsëri pushtetin e drejtësisë, për mendimin tim ishte një shkelje. Për mua, shikon, në këtë situatë di pse është ardhur. Sepse është goditur Belinda Balluku, Ongjella Gaçi, Ergyll Sagasi, Melina Kaçani. Prandaj jemi në këtë situatë. Janë goditur se janë marrë pandehur. Janë goditur se janë marrë pandehur, jo se janë pezulluar. Dhe çështja e zonjës Balluku është regjistruar në prokurori para 2 vjetësh. Dhe prokuroria gjë e parë që bën pasi regjistron çështjen penale, shkon te qendra e punës dhe merr të gjithë dokumentacionin që ka aty. Dhe asaj çfarë ngjelet për të ndryshuar. Ka mundësi më thuash përveç se intimidimit të shpestarëve. Po ne e pamë dosja Velia, më fal. A e akuzoni juve që nuk është Balluku poshtë Rama? Nuk i intimidon Rama ata, vetëm Balluku i intimidon. A është një pushtet i cili rrezikon 20 vjet burg, atëherë Balluku dëshmon edhe për Ramën? Ose intimidon drejtorët e saj, ose dëshmon çka ka bërë vetë bashkë me Ramën. Ky është dallimi tani. Se po thamë që të gjithë intimidon Rama. Shpërdorimi i detyrës dhe korrupsioni nuk është kurrë te dokumentat, është te përgjimet. Është te përgjimet, po jo te dokumentat. Kërkesat të SPAK-ut. Edhe një herë. Kështu siç thua ti, bëhet e padobishme. Çdo lloj kërkese padobishme. Pse pezullimi do shpëtonte, do pastronte çështjen. Pezullimi i ministrit. Ore po ti ke kryetar bashkisë sot që janë të marrë pandehur dhe janë detyrë. A ke apo jo? Po. A i intimidojnë ata? Po sigurisht. Është heshje. S'ka. Sigurisht. Apo jo? Që intimidojnë. Intimidojnë. U kërkua ligje penale, po jo pezullim për Arben Ahmetajn. O intimidojnë ose përdorin pushtetin si korrac për hetimet. Sa ministra ka marrë pandehur dhe zyrtar të lartë ka marrë pandehur SPAK-u? Pafund. Pashti e gjeti për të parë herë pezullimin, i mori direkt pandehur. Kërkoi heqjen e imunitetit, nuk ja dha për sa mirë Tahirin. Ishte tjetër prokurorisisht e SPAK-ut. Se prapë s'ka për ta dhënë as për këtë. Nuk u pengua gjykata, e çojnë burg. Prandaj po them që logjika që pezullimi ne do na shpëtonte. Më fal. Prokuroria gjykon. Nëse duhet kërkojnë këtë masë apo logjika kërkojnë këtë masën tjetër. Ai Rama ka dhe i drejt. Kur ti kërkon, tash se po mbroj Ramën kot se ka mbrojt kurrë dhe s'du ta mbroj kurrë. Po kur ti kërkon heqjen e imunitetit, kërkon dhe pezullim. Edhe pezullim, edhe heqje e imunitetit. Çfarë mase do ketë? Mori pezullimin. Kërkesa erdhi pasi Rama bllokoi pezullimin kushtetuese. SPAK-u është lëvizje krejt normale. Drejtësia se është gjykata që mori vendimin, se ne kot flasim SPAK-u. SPAK-u mund të kërkojë çdo gjykata që mori vendimin. Gjykata që është gabuar që u humb aq shumë kohë me çështjen e pezullimit. Okej, po atëherë ti duhet thuash edhe këtë tjetrën që të mbështetet një masë më e rëndë, që të mbështetet një masë më e rëndë nga SPAK-u, duhet ishte edhe akuza më e rëndë, se tani akuzën Balluku e ka për interferim në gara. Dije që ishin qindra të vdekur, po për evazion fiskal u dënuar, për atë vërtetuar. Ndoshta për të ruajtur proporcionalitetin e akuzës me masën e kërkuar, SPAK-u detyrua të qëndronte tek pezullimi. Unë s'jam dakord fare për mënyrën se si u bë, sepse unë kam thënë që në fillim për mua është më rëndësishme ndarja pushteteve, të paktën për fatet e demokracisë dhe shtetit të së drejtës, sesa fatja s'kishte lidhje fare Balluku. S'kishte pikën e rëndësisë Balluku përpara ndarjes pushteteve, përpara shtetit të drejtës.
Fare. Po mirë, është pavarësia e pushteteve, ndarja e pushteteve, është edhe balancimi, kështu që kem balans, pra, kontrolli. Unë jam dakord për një republik prokurorësh. Unë jam shumë dakord. Republik prokurorësh dhe dim që është ata vendosin në qoftë se etaloni i drejtësisë. Më fal, nëse prokurori ka të dhëna, një zyrtar i lartë i shtetit ka shkelur ligjin, atë përse të mos kërkoj pezullimin, domethënë. Përse të mos si ka mundësi, sepse dim që Ministria e Industrisë, e Transportit, e Burimeve Natyrore, gjithçka e ka përqendruar në një ministri praktikisht, pra 70% buxhetit të shtetit është përqendruar në një ministri. Tani, kur drejtuesja e kësaj ministrie akuzohet për avantazhim në tender me disa 10 miliona euro, si ka mundësi që ajo të vazhdojë të rinë në detyrë, të firmos tenderat të tjerë, ndërkohë që është e akuzuar për këtë gjë, do të është e akuzuar, për përdorim detyrës. Avantazhimi në tender nuk kupton korrupsion nga mbrapa. Zoti Buçi, mund t'ju jap një rast, nuk është shumë i shpeshtë, po nuk është shumë i shpeshtë, por ndodh. Edhe ne ne kemi një sistem drejtësisë pse ndodhin pikërisht këto raste. Kemi patur një funksionar të lartë që tani do e kemi te lista e personave të cilët nuk do mund të pezullohen si funksion, që u arrestua, u shkarkua nga detyra për shkak se u arrestua, në fund fare doli pafajshëm gjitha shkallët edhe mori dhe i dëmshpërblim për gjithë pagat që s'kishte marrë gjitha. Ish guvernatori. Ne themi që vetëm akuza nuk të bën fajtor. Madje asnjë vendim i shkallës parë që të shpall fajtor nuk të bën fajtor. Vendimi i formës parë. Ky është sistemi që ne kemi ndërtuar, ky është sistemi që ne kemi zgjedhur. Unë këtë thash pak më parë, nëse është i pafajshëm të rikthehet në detyrë. Ku është problemi? Do rikthehet të detyrë, por këto mandatet politike ose antari i kontrollit lartë shtetit, për shumë ka një mandat mos gaboj 5 vjeçar. Ato 5 vite nuk është se i kthehen dot më që po të shtojmë dhe 3 vite tjera me që duhet të riskojmë që ky zotria në funksion është hajdut dhe po vjedh ato para tona që të mos i heqim ca muaj nga mandati i tij, domethënë. Detyrat drejtuese përveç se mbështeten në një strukturë ligjore, lidhen shumë edhe me etikën. Dhe nëse ne mund gjejmë plot argumenta ligjor për të mbajtur sonte Belinda Ballukun si zëvendës kryeministre, ne nuk gjejmë dot asnjë argument etik për të thënë asaj mund të qëndrosh ndërkohë që ke akuza dhe një vendim gjykate që kërkon këtë gjë. Sami, atëherë qëndrojmë se kjo etika qëndron te kryeministri që duhet ta shkojë. Këtu duhet i ndajmë gjërat. Domethënë pyetja është tagri një gjykate për të vendosur se kush do të jetë në krye të një dikasteri apo në krye të një institucioni kushtetuese kështu me radhë, apo është tagrin atyre të cilët e vendosin këtë gjë dhe që e kanë të cilëve i buron e drejta për ta vendosur këtë gjë. Kjo është pyetja. Pastaj çështja ndërsa çështja politike, nëse duhet ta shkarkoj, nëse duhet t'i jap dorëheqjen, nëse duhet të shpalli zgjedhje të parakoshme për shkak të skandaleve ku diun me radhë. Kjo është çështje politike dhe etike. Që është prapë në ndërgjegjen e këtyre dhe është kostoja e tyre. Pyetja bazë është kjo. Është e drejtë e këtyre apo s'është e drejtë e këtyre të kërkojnë pezullimin e një vetëm kaq institucioni ka një vendim gjykate në këtë rast. Është një vendim i gjykatësit paraprak në gjykatën e shkallës parë të gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Dhe mjafton një vendim gjykate duhet zbatuar. Ose duhet apeluar. Po ndërkohë ka kufitet vetë vendimi që thotë zbatohet. Ajo është individuale. Ajo është çështje individuale e zonës Balluku në këtë rast. Jo, s'është çështje individuale. Vendimi i gjykatës e ka pezulluar. Jo, edhe një herë, është çështje sepse pezullimi lidhet me zonën Balluku, apo jo? Zonja Balluku bën ankimimin e saj sipas procedurave që janë. Mënyra si e shtroi qeveria, që çojnë gjykatë kushtetuese, ishte në parim, a duhet të ndodhë kështu apo jo? Kjo ka me rekordet me gjetjet e prokurorisë të cilat janë aprovuar nga gjykata. Dhe ka një vendim gjykate. Tani, cili është pozicioni i qytetarit, i institucioneve, i kryeministrit ndaj një vendimi gjykate ose ministrave? Du të zbatuar vendimi i gjykatës. Kanë zbatuar ata, nuk është se nuk e kanë zbatuar. Ata thjesht po thonë që kjo është një mbivendosje dhe ndërhyrje, një pushteti në një pushtet tjetër. Kaq. Dhe këtu jemi gjykatës kushtetuese, se vendimin e gjykatës e zbatun. Ajo është e pezulluar sot. Sot është e pezulluar.